Po, unë ju me eliminu halapa janis, unë jam tifoz i Italis, halapa janis, që që e kumë qyrë ma me qëci dhe pa tifoz lek. Me që jësë keni hup këtë kampionat. Jo, heq, pa, këtë asë një gol se ka pranu, asë kur gjon. Dë trajnerat e tregun këtë për finalen. Unë s'jam e sa kategorijet, këmë folë për vendin e tretën, veç për Marokun edhe për... A sigurove vendin e tretë? Për Maroku edhe Kroacia, jënë konë dy skuadrat që të po këtën, pi mas i kënë kalu grupet, jënë konë për mu ato skuadrat simpatike që kënë kalu. Dëmë dhe në Kroacia dhe Maroku me pak banor, me dy shtete dvogla, si dëmës Kroacia që është afer në shi ka vesh 4 milion banor, edhe ka rritë në gjysë finale, edhe e ka pretendu në ashtë edhe finale në dytë radhëzi. Nonën tjetër Maroku, që me ato festat me nonat që i kanë bënë në për stadiume, me ato seqdë që i thënë në fush, e jo kanë marë, si të mos të ne që ndikojnë këto që jemi të matë lidhë me... Se në Angli me përqafu nonën se di sa mundën me pas ndikim, për neve në prek kjo farë se kemi janë ndjesin. Mësë në edhe historia e Madriqit që lidhët me se cilin futbolist Kosovës që pini lufte ka dalë, ja kanë mytë gjyshin edhe tani ka rritë që mi fitu zemrat, mu bon joni pi futbolistve matë mirë në botë, edhe pse edhe aj me moshë si kur Messi që i përmendën. Me gjitha ta unë ma shumë e kisha dash një finale në mes Kroacis edhe të Francës, përshka simpatis që kom për Kroacin që kom. Me gjitha ta edhe kjo është një finale fuqishme, dy skuadrat që kanë rritë, në përjashtim Argentina nuk e di e boni me qëllim humbjën e parë me Arabinë Saudite dhe në befasoj aty. Êshtë një farë loje që ato skuadra ndeshjen hapse që humbjën në fillim e kanë fitu kampionatit. Edhe Gjermania... Andot e Gjermania dhe Spania në që sësë. Edhe Gjermania dhe si vjetë provojmë doko që ashtu, po së një kaloj grupët. Edhe në nën tjetër, kër jemi të Maroku, ajo... entuziasmi një vendit vogël shumë, që mundim edhe na nesër me shpresu që nështa me qëtë ekipin që kemi, se di sa mujmë me mërim, me gjitha të me një bashkim, me një qëtësi që e kanë treguletarët, mundim diku me arritë nështa edhe nështa e gjusinalit, për të faktën më kualifikun në Evropiana në bëtrorë, sidomos mas 4 vite që bëtrori ka ma shumë skuadra dhe ka ma shumë mundësi që... Do të ndrojt krejt formatit. Me kualifikë. Po që ndrojmë të Euro 2024 me qënë se e përmende, realisht ta mendojnë që Kosova me këtë bazamen që e ka aktualisht mundemi me bu diqka, tu e marë parasysh performansën e kontareve që e kam pas këtë kampionat bëtror. Unë, faktikisht, nuk besej në trajnerin e Kosovës, fillimisht, sepse Kosovës... Dhe sënë ta irina? Nëse zbesej se Kosova si nevejitet një trajner jegër, që ka thënë e gazetarja, një trajner me brina, se di, një trajner me brina që mi u dhënë zorë pak se ndryshe Kosova ka letartë mirë, për nuk e ka një shtys, ne dojmë pak ma me jegër me që ma me zorë. Si shtetë, si njërës që jetëm këtu, si mentaliteti jonë, e dojmë pak me tegër me që. Një trajner që vërtet. Së di Tahiri ja vërtet, ajo. Tani kom një kapë zënjë statistikë për Tahirin, për... Për e kalujme pak edhe fjallën të Kaltini. Alten, sa ke mujtë me përcjelë këtë kampionat botërore dhe të skuadrat preferume? A i ki në finale, apo jënë rëzuma herët? Skuadrat preferume është diskualifiku, në gjithë në finale. E cila është? Kroacia, në pak fatë... Arsem? Vesej që ka mujtë me qenë finale, por kër kanë lujtë me Argentinën, ka qenë gjithë fokusit e këmese edhe nuk kanë lujtë që shkanë lujtë ndeshjet ma përpora. Andikund është edhe ajo lodhja që ka pas në dy ndeshjet para prake me Aponin, Brazilin, që kanë shku dirin të nati? Ka qenë njëta skemë se Zvicrës që i argjujtë fuqit me Serbinë.